Ciao a tutti, ciao a tutti. Με διαβέτρλα. Για δε ρεσέτα δεν μου σκάνω ασύ λέξη τη μάρ. Νουκ φλιάς δότα. Νουκ φλιάς δότα. Σα κουστό είναι η λάτσα δεξά. Νουκ έντι φάρε, για. Νουκ έντι. Σα κουστό. Σε κουστό μη μάει τα μία. Με μηνύστια, μηνύστια τα δίνει, για κουιά. Για κουιά μη κύθα. Ούμου σι μάρ δότα. Τα μισά έρθαν στο σπιτάλι. Τα τρεδίτ. Nga shqecimet. Ta nuk flasdot. Nuk flasdot. Do rrish tu në grev? Do rrim me shoqet. Ne të vdekur jemi, më mirë të vdes këtu me shoqet edhe. Prandaj edhe direkt këtu. Tani. Ditë grev. Prisni që kryeministri të dorëzohet apo do të dorëzoheni ju? 16 ditë të ngujuara. Nuk presim që të dorëzohemi në asnjë sekond. Kryeministrit na japi ato që na takojnë, 13 pagat e fituara me gjyqat e i kërkojmë kryeministrit, asnjë gjë tjetër. Mos të shprehesh privat. Privatet ai binde çdo 8 muaj, mbush xhepat dhe punëtorët u ka ta ndisën në këtë ditë që jemi sot këtu. Sa do duroni kështu? Deri sa të vdesim, deri sa të marim atë që në takon. Nuk të rhiqemi. Pse nuk e besoni negocimin? Po, nuk e besojme se jemi të shkënjyra. Edhe është të tjera. Si pas kryeministrit, duhet i kishim marë që në 2017 nëse vetë erdi dhe tha do t'i merë një lekt. Është i thot jo privat, jo. Atë duam, ne atë të majepi 13 pagat e fitura me gjyqë se nuk negocion do të lekët e mija i. Po ka shanse. E ka që të themi me. E po ka që në tërë. E shesë kërë e më njësi një martinë buksove. Në këtë e kjesë të rëqinë. Ba, unë këtë shesë një që. Të gjitha këto na i kanë rritur dhe tensionin dhe diabetin. Kjo dhomë në një shtëpi të dytë, si po ja bëni, si po ja dilni në këto kushte, në këto temperatura? Një stres, i rënë një stres i vërtet, një tmerr i vërtet. Kryeministri t'i japi opcionin që tha në 2017-ën. Naftëtarëve do i marrin lekët kokër më kokër. Dhe unë shprestoj t'i japi lekët dhe t'i ki pranë fëmive. Si jam në gjendje shumë të rëndë. Shumë të rëndë. Nuk ka ku të vejmë keqë. Nuk ka ku të vejmë keqë. Me ilaqë, vetë të me ilaqë. Po mbajmë shpirtin këtu. Jemi bërë me veshka. Unë s'kam lekë të blej ilaqët e veshkave tani. Që nuk dilni nga greva dhe të negocioni? Po duat i përmbajmë ati lafit e kryeministrit që tha do meni lekët kokër më kokër. I tha drejtorit atë hershëm, i jepu naftëtarve lekët, asë mos u zverë, tha se s'do i marrësh me vete. Dhe ne për këtë porrim këtu, vetëm më mban lafit e kryeministrit që lekët do t'i marrë.
Do të vazhdoni të qëndroni në grev apo shihni edhe alternativën që ofron kryeministri për të pritur zgjidhje jashtë mjediseve të grevës? Po, do të vazhdojmë të qëndrojmë në grev sepse alternativa që dha kryeministri për ne nuk është zgjidhje. Se ne duam lekët. Është një vendim gjyqi që nëse këtë nuk e zbaton shteti, kryeministri, atëherë ne nga kush ta presim këtë zgjidhje tjetër? Ne ishin lekë që ne i fituam me gjyq. Të punës tonë, të djersës tonë. Si thot kryeministri tani keni punë me privatin? Kur ky është ne kemi fituar gjyqin. Në shtet e kemi bërë gjyqin. Dhe shteti është i detyruar ta zbatojë këtë vendim gjyqi. Dhe mos hedhë i topin sandej këtej kryeministri. Keni forca ta çoni këtë grev përpara? Do mundohemi. Do gjejmë forca për ta çuar përpara këtë grev. Sepse nuk kemi kuvemi.